Pastaj kemi edhe këtë pjesën tjetër të rëfimit që ka të pa punë, që thonë nuk po gjejmë punë. Brenda shumë sfidat të cilat i ka biznesi e dretik, një ndrë sfidat matë madhe, shqesimi maj madhe është edhe mungesa e fuqisë punëtore. Tani ne duhet të adalojmë kemi fuqinë punëtore që nashka një ashtë e kualifikuar dhe fuqinë punëtore pa kualifikuar. Të fuqia punëtore kualifikuar ku hynë mjekët, ingjenjertë, personat ose zyrtarë të IT-s që mirën me IT dhe arkitekt, ata e mësë leti kanë gjithë tregun faktikisht jashtë, për arsye se ka qenë edhe një marveshje ku është njofë një reciproke, qështja që e diplomave, qështja që përvojës punës, dhe është mënsu me një procedur shumë të letë që ata ta, ta, ta fitojnë të drejten e punës. Uh, përveç ati shqecimi për munges të fuqisë e kualifikuar, të tani në kove të fundit të shfatë që shqecim shumë i madhë dhe për fuqi punëtore që nuk është e kualifikuar, po që ju shërbejnë bizneseve tona, pra asyjë se shumë biznese në branda, biznesit të vetë kanë kryu e institut, ose kanë kryu e edhe me outsourcing që mi trajnu dhe mi, mi pregadit që ata me qenë gatë që mi shërby për ashtë sa ka mundësi ati biznesi. Në kjo është një shqetsemi madhë, trendi është shumë shqetsusë shumë shqetsu se fatë kërësisht që në Kosovë po kejmë shumë probleme me statistika. Mirë po në që ose shenë, në gjithë Balkanin, unë e po ta rast para një avet ta kemë një studim që është ba në kadrë të odave, lomave trajktores, odave ekonomike të Balkanit që është ba, është një trend shumë shqetsu, do më tonen ku Serbia është e para që prinë me, me ta qujmë shumë migrim